Mjepra, shpejt, më kalo gërshërët. Pra, çfarë modeli do që ti presim? Do shta të shkurtra apo me shkallëzim? Thjesht pri! Uh-oh. Uh-oh? Uh-oh, pse ky reagim? Nuk duhet jetë ky reagim. Uh-oh. Ka qënë floku ju gjithmon ka që fort? Çfarë? Jo, provoje për sëri. Do të ne duhet e një plembë. Mbuloj syt pak. Njësoj si ato shufrat shkëmbore, të pathyeshme. Nuk mund të harrojmë, sot është kurorëzimi im. Ej, Rezedielli, aty brenda je? Nuk mund të lejosh Eugene-in të të shoh. Çfarë? Po pse? Ai nuk mund të marrë vesh gjëpërikjen tonë, të thash Rapunzel. Nëse zbulohet që të nxorra jashtë koronës, unë mora fund. Por unë kam besim tek Eugene-i. E po unë nuk kam. Babi do të më largoj nga pozicioni që kam. Nuk do të shohim, do të më kurr njëra tjetrën. Aha, pra, kemi gjithë natën që të kërkojmë. Ej, a ndihesh mirë? Unë e ti që e aty brënda, arritë të gjoj. Rapunzel! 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 Qëndro pas! A jemi në... Po flokët shkanë... Surprise! Oh! Në, në, mirë, në regull, në regull. Kjo ishte e re, duhet them. Jo dhe aqe re, apo jo, pasi e kisha pare. Duket që a indikimi magjik ka gisht në këtë pun. Në faktet, ditë qëfarë së shte vojët ma thua. Shë po talën për fundime dhe po them që flokët e tua po rritën për sërisi me magji. Nuk do të pyes e si. Duket qarë që nuk do të ma thua. Ose për ndryshe, nuk do të ishe përpjekur që të ma mbajet e fshet. Kështu që nuk do të pyes si të rikthyen. Por të lutem, mos më thuaj si u rikthyen. Prandaj më thuaj, ku është lufta? Ti do të andash kur të ndihesh gati. Faleminderit për mirë kuptimin. Oh, pra, seriosisht? Mendoj se kishim besim të njëri tjetër, Rapunzel. Ashtu është, unë kam besim, vetëm se... Mirë, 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 në regull. E di qëfar, së të bin do të më thuar qëfar ndodhi, por është e qartë që po më fshet diçka. Por qëfar do logje, që oftë unë dua vetëm që të dish që s'duhet të ndihesh kurse, kurse duhet më fshesh diçka. Mos fshi gjëra nga njerëzit që do, asnjëherë. Rapunzel, zemër! Shri flokët e tua, grua, duhet të fshesh flokët! Rapunzel! A mund të futën pak zemër? Nuk mundesh! Unë po! Po rajtë dëmbët! Oh, mirë, por gjithsesi unë mund të futëm, apo jo? Beso, mami, nuk do të të përqenë të kjo. E vjeni rajë më njësit, zdo të duhet të të ekspozoja ndaj saj. Kjo është shumë e sjellshme nga ana jote. Babi dhe unë kishim dëshirë të na bashkoshe në taracë për mëngjes. Nuk e di, kam shumë gjëra për të bërë që të bëhem gati për sot. Rapunzel, e po, babi ka diçka shumë të rëndësishme për të ndarë me ty. A i ka gjithnatën që po pretë. E po, mirë, po, takohemi aty për një minutë? Kam kurorëzimin pas 2 orësh, si supozoj t'i presë këto flokë. Mbase kam unë një ide.